Na të rego pak për sa vrojtues plazhi kemi në nevojë si vjet, konsideruar të gjithë vijën bregdetare, edhe cilat janë pengesat ose arsyet pse nuk arrim t'i plotësojmë, qoftë mund të rendisim. Tash që të jemi të mendojmë të sinqertë me veten tonë rreth parë, po dhe me ato që vetëm në publikun mbi gjithë. Me ato që na dëgjojnë, un jam për veten, nuk e di si jeni ju dhe më vjen mirë. Edhe në pasteje. Po në Shqipëri ka rreth 1900 aplikime. Thash që vjet është rregulluar jashtëzakonisht shumë që kur e mori ministria në dorë. Është ka një ndryshim, për të thënë. Jo se s'kan bërë gjëra keqe, mos fillojmë të flasim. Por është bërë një përmirësim i ndjeshëm. Ministria domethën ka paska më shumë përgjegjësi, shumë më tepër. Dhe në momentin që po flasim janë rreth 1900 aplikime dhe të mundura për t'u realizuar, sepse disa janë të mbivendosura, pra konkurrenca aplikimesh, janë rreth 1500-1400 sa. Realisht në vijën bregujore shqiptare operojnë mbi 2000 madje mundja, të cilët do dalin kështu ti hapin ato çadrat fshehura zi natën etj etj. Asnjë nga këta nuk ka vritur plazhin. Në Shqipëri duhet të ketë minimalisht 1500 vrejtues plazhi. Kjo nga këtu do të niste normalja e sigurisë. Do të operonin. Dhe nuk mund të themi që këta 1500 duhet të jenë se s'bën, sepse mund të kesh disa plazhe që kanë nga 20 metra vi bregujore, ndërkohë që ti të kesh jo, mund të kërkojnë më pak, sepse ti e ke 80 metra minimumin e njërit. Tu ashtu se kurse ke plazhe të mëdha që mbajnë një vrejtues dhe janë 120 metra vi bregujore largësi, që duhet të kenë patjetër dy. Besoj që ka lidhje edhe dëndësia në këtë rast. Patjetër ka lidhje edhe zona ku je, ditët e tjera e tjera. Pra ti nuk mund të shkosh në një largësi rreth 80 metra vi lineare në golem, në ver ku ndodh një ngarkesë, njerëzish brenda në ujë. Se gjerësia e bregut është shumë e madhe dhe kapaciteti dhe hapësira është më e madhe. Rreth 1500 duhet të jenë patjetër.